kreu i qeveris vion prezantimin e masave për mbështetje të biznesit fason. Këtë radhë, kryeministri Edi Rama së bashku me ministrin e zhvillimit ekonomik dhe sipërmarrjes Erben Ahmetaj, është ndalur në një fabrik fasonësh në kryeqytet. Kreu i mazhorancës ka theksuar se shumë kompani të huaja janë të interesuara për të investuar në Shqipëri. Të vëshoja zero për makinerit, për të gjithë listën, jo gjysma siç ka qenë deri tani, dhe ajo që është më rëndësishmja është që pa lëvizur tatim fitimin, gjithçka që ne marrim nga tatim fitimi i fasonëve të reinvestohet për punësimin për sërit e kju. Interesi rritet në mënyrë të përjafshme, qoftë nga forcat e brendshme, rastin konkret nga ju që keni investuar dhe që doni të shkoni më tutje, qoftë nga forcat jashtme. Sipërmarrësit fason në kryeqytet kanë shprehur gatishmërinë për rritje të numrit të punësuarve. Biznesi italian, ndoshta edhe në bazë të vizitës që ju keni bërë disa herë në Itali, ajo i ka dhënë atyre shpresë dhe besim që Shqipëria është një vend i besueshëm për punë. Ne jemi shumë frymëzuar se thosh për të investuar në këtë periudhë, se shikojmë që ka goxha mbështetje nga qeveria. Biznesi fason është një ndër sektorët që gjeneron më shumë vende pune në Shqipëri. Qeveria ka premtuar se shumë shpejt do të prezantojë një paketë të re me masa lehtësuese për zhvillimin e fasonëve.